hirin e Zotit ton Jezu Krisht do të lexojmë tani nga Dhjata e Re. Jemi tek libri i zbulesës në kapitullin e 3, paragrafi 7, që është letra e 6 drejtuar kishës së Filadelfisë. Pra zbulesa, kapitulli 3, paragrafi 7. Dhe engjëllit të kishës së Filadelfisë shkruaj: këtë thot i shenjti, i vërteti, ai që ka qelsin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë njoh veprat e tua, ja të vura para një derë të hapur që asnjëri nuk mund ta mbyll, sepse ke pak forcë dhe e ruajte fjalën time dhe nuk mohove emrin tim. Ja, unë do të dorëzoj disa nga sinagoga satanit që quajnë vetën judejnë dhe nuk janë për gënjejnë. Ja, unë do t'i bëj të vinë dhe të bijen përmbys për para këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Sepse ruajte fjalën e durimit tim, edhe unë do të ruaj ty nga ora e sprovës që do të vinë mbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë vi shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton do ta bën shtyllë në tempullin e Perëndisë tim dhe ai nuk do të dalë më për jashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndisë tim dhe emrin e qytetit të Perëndisë tim, të Jeruzalemit të ri që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave. Amen. Kjo është seriozja, të dashur vëllezër dhe motra, që të dëgjojmë se çfarë thot fryma e shenjtë, jo se çfarë themi ne. Jo të dëgjoj Perëndia të thënat tona, jo të dëgjojmë njerëz të tjerë, jo të dëgjojmë të mençur të tjerë, jo të dëgjojmë njerëzit me dhuntit frymërore, jo të dëgjojmë njerëz të fort trima dhe të fort mbase edhe në frymë të shenjtë, por jo, më mirë të dëgjojmë se çfarë thot fryma e shenjtë. Sepse vetëm ato që drejtohen nga fryma e shenjtë, vetëm ato janë bijë të Perëndisë, trashëgimtar të Perëndisë, bashkëtrashëgimtar të Jezu Krishtit, ku do të bashkëmbretërojnë në jetë të jetëve me qengjin e therur. Vetëm ato. Ne tani nuk kemi Mojsiun si Jozeun, ku si Jozeu që mungon Mojsiu, por ne kemi Jezu Krishtin që nuk mungon kur. Amen. Nuk kemi Mojsiun të na drejtoj, por kemi ngushëlluesin, frymën e të vërtetës, që na drejton në çdo të vërtetë. Por kushti është një: të kemi vesh të stërvitur që të dëgjojmë jo atë që thënë njerëzit, sepse ato që thënë njerëzit ose kanë për të na lavdëruar ne, ose kanë për të na drejtuar, ose kanë për të na mashtruar, apo përfundimisht kanë për të na bërë keq, e sigurta. Tha ky për tjetrin, s'dua të di. Tha Perëndia, tha njeriu diçka për mua, as nuk du ta t'ja di se çfarë tha. Mua një gjë më intereson. Çfarë thot fryma e shenjtë? Që thot fryma e shenjtë? Për këtë arsye them, o Zot Perëndia im, më jep vesh të stërvitur për të dëgjuar zërin tënd. Dhe më thot Perëndia, unë e them tani, ose na thot Perëndia, se të kam dhënë diçka më të mirë, të kam dhënë fjalën time. Dhe në përmjet fjales time, fryma e shenjt ka për të drejtuar në gjithë do të vërtet. Pra, mos shto dhe mos heq fjalen time dhe vetëm fjalen time. Dhe Krishtin dhe vetëm Krishtin. Nuk dua mësues tjetër. Nuk dua Zot tjetër. Nuk dua askënd. Unë dua të shkoj në dhomën e lutjes dhe të më pres Ati im qiellor. Të shkoj në dhomën time dhe të më drejtoj në fronin e hirit të Perëndisë.
dhe aty të shoh dhe të më tregoj dhe të më thot gjëra të cilat nuk mund t'i dëgjoj njeriu. Dhe e falenderojmë Perëndin. E kuptoni të dashur vëllezër dhe motra se për kë Perëndi flasim? E kuptoni të dashur vëllezër dhe motra se kush është mësuesi yt? Kush është Zoti yt? Kush është Ati yt? Dhe kush është drejtuesi yt? Triniteti, një dhe i pandar. E kupton se nuk je vetëm, kur? E kupton se kur akoma ndjesh se s'ke kënd pran tejet, atëherë është më i lavdishëm Krishti pran tejet. Për këtë arsye, e kërkoje vetmin. Sepse në vetmin tënde ka për të vizituar Krishti. Aty do të vinë Krishti. Në dobësinë tënde, kur dobësia jote të jetë e plot, aty do të shfaqet forca e Perëndisë në mënyrë të plot, në dobësinë tënde. Perëndia nuk ka nevojë për njerëz të fortë, nuk ka nevojë për njerëz të mençur. S'ka nevojë për njerëz trima, s'ka nevojë për njerëz të shkolluar, por Perëndia ka nevojë për njerëz të porulur. Të përullur që të bëj hirë në jetën e tyre. Ska nevoj për njerëzit me dhuntit frimrore, që të cilët përndjekin dhe demonet. Ska nevoj për njerëz të dashur vëllezër dhe motra, që të kenë mundësi të mëdhaja si njerëz, por do njerëz të jenë plotësisht të përullur. Me frim të përullur të njeriut, me zemër të but, të dridhen për para fjales të Perëndisë. Dhe të kërkojnë një zemër si pas zemrës të Perëndisë që gjithmonë të bëjnë vullnetin e ti. Këto njerëz për të tilë ka nevojë Perëndia. Ky është njeriu që do të marrë pjesë në rëmbimin e kishës. Kjo është kisha e rëmbimit. Unë kam vënë në zemrën time si njeri tani them se dua t'i përkas kishës të rëmbimit. Nuk dua t'i përkas kishës së bekimit, sepse rrezikohem, por dua t'i përkas kishës së përuljes, në mënyrë që të gjej hir nga Perëndia. Nuk dua t'i përkas një kishe të lavdishmet, por dua t'i përkas një kishe të përulur. O Zot ndihmona. Nuk dua të dëgjoj se që thoj njerëzit, por dua të më dhuroj Perëndia vesh të stërvitur për të dëgjuar se çfarë më thot Krishti në përmjet frymës të shenjtë. Amen, vëllezër dhe motra, që të mundemi të kuptojmë ndryshimin e asaj që thot Perëndia nga ajo që thoj njerëzit. Pra, ndryshimi madh është. Sikur lindja larg Perëndimit. Një njeri i tillë ishte Jozeu, por pas 25 vjetësh, që u bë 110 vjeç, e therrët popullin dhe thotë: "Hiqni Perënditë huaj nga mes juaj." Pas 25 vjetësh të bekimit të plot dhe që kishin, çfarë të them, morën tokën e premtuar, Jerikon, qytetet e mrekullueshme, dhe ju tha, hiqni Perëndit që adhuruan etërit tuaj për te Jordanit në Egjipt, dhe vazhdoni të adhuroni Perëndin. Dëgjoni se çfarë ju tha. Pas 25 vjetësh që ishin në bekim të plot, lavdije dhe nga fitorja në fitore, 25 vjet. Zgjedhni sot, ju thot, se kujt doni t'i shërbeni, kë doni të adhuroni. Duhet të zgjedhësh, se kë don të adhurosh. Çfarë do të thot të adhurosh? Ti bindem, të flijohem për te.
Duhet të zgjedhësh, don të adhurosh burrin tënd, don të adhurosh gruan tënde, don të adhurosh fëmijën tënd, don të adhurosh veprën tënde, don të adhurosh, më falni për këtë që do të them, atë që je bariu ti, apo don të adhurosh se je plak kishet, çfarë don të adhurosh, vetën tënde? Jozeu tha, unë dhe familja ime dua të adhuroj Zotin. Dhe dini se çfarë i than, edhe ne me ty. Dhe dini se çfarë i tha, nuk bëhet kjo. Nuk do të mundni. Nuk do të mundni dhe përgjigja është sepse jeni mishor. Por ne do të mundemi sepse jemi frymëror, sepse ne na rilindi Perëndia. Na rilindi në një shpresë të gjallë. Na dha trashëgimi të paprishëm, të pafishkme, të ruajtur në qiej. Na dha premtimet e mëdhaja dhe tema është mundemi, por tema nuk është nëse mundemi, nëse duam. Unë dhe shtëpia ime duam të adhurojmë Zotin. Ti, Adon. Por që të duash të adhurosh Zotin nuk është thjesht. Është për ulje deri poshtë, për uluni në ndorën e fuqishme të Perëndisë, nëse doni që në kohën e caktuar t'ju lartësoj, në kohën e duhur. Dhe të gjitha sa ju shqetësojnë, këtë sot e kuptova ashtu sikur se e them tani. Të gjitha që ju shqetësojnë, gjithçka që ju frikson, të gjitha sa, ose ta them më ndryshe, çdo shqetësim tuajnë, me besim, qojeni përpara atij, sepse ai interesohet për ju. Çfarë do të qoftë ajo që përshtjellon mendjen tënde? Do të bëj kështu, si ti bëj gjërat, çfarë do të bëhet dhe si do të bëhen? Merret atë çështje, shkruajën një letër, unë e them këtë, nuk e thot fjala e Zotit këtë, dhe shko në dhomzën e lutjes dhe thuaj, Zot, këtë nuk mundem. Dhe Zot, e dini çfarë më tha? Vetëm atë nuk mundesh, kështu mendon ti. Vetëm këtë nuk mundesh, këtë nuk mundem, o Zot, ta bëj, thash. Ma, vetëm atë nuk mundesh, më tha. Dhe çfarë ti thoja? Ula kokën poshtë dhe thash, asgjë nuk mundem, o Zot. Dhe u gëzua Perëndia. Asgjë nuk mundem, o Zot. Nuk është se nuk mundesh vetëm ajo që të mundon sot, por është se asgjë nuk mundesh. Asgjë. Nëse don ti përkasësh kishës të rëmbimit, ta marrësh mirë në mendjen tënde që ta kuptosh, kërkoje, se asgjë nuk mundesh të bësh. Dhe atëherë do të jesh në dobësi të plot. Dhe atëherë do të vinë Zoti Jezu Krisht dhe ka për të thënë, ja e ja këto. I njof veprat e tua, se s'mundesh të bësh asgjë. Asgjë nuk mundesh të bësh. I njof veprat e tua. E njof dobësin tënde. E di se je i vogël, i pavlerë dhe e di se je edhe shërbëtor. Shërbëtorimi, jo shërbëtor që ti u shërbesh njerëzve. Dhe për këtë arsye ty që e njeh dobësinë tënde, ku e din se asgjë nuk mundesh të bësh dhe e din se të gjitha sa ke bërë deri tani si ke bërë ti. Kjo është shumë serioze. Se kam bërë, çfarë kam bërë? Kam 4 fëmijë, si ke bërë ti? Unë i kam bërë. Kam bërë 8 nipër dhe mbesa. Hajde mor, unë i kam bërë. Si ke bërë ti? Asgjë nuk ke bërë ti. Dhe asgjë nuk mundesh të bësh ti. Dhe ne themi, po Zot. Amen o Zot. Dhe pse themi amen o Zot? Sepse kjo është e vërteta. Nga që pra
ke ruajtur pra nga që je i dobët dhe nga që e njef dobësin tënde dhe e kuptove se forca jote është ungjilli i Jezu Krishtit, forca jote është ungjilli i Jezu Krishtit që do të shpëtoj gjithmonë. Për këtë arsye dhe ruaj të fjalën time, për këtë arsye dhe nuk e mohove emrin tim. Jo nga që ke guxim, por nga që forca jote është në ungjillin e Krishtit. Kur të kesh forcë të frymës të shenjtë, nuk ke frikë për askënd. Jo se ti je që nuk friksohesh, por është se është fryma e shenjtë në ty, është forca e besimit dhe forca frymës të shenjtë. Për këtë arsye, edhe unë vendos për para teje tani një port ku as kërkush nuk mundet të mbyllë. Kushdo që të mundohet të mbyllë atë port, do të dështoj. Sepse unë jam ai që hapi dhe as kërkush nuk mbyllë. Unë jam ai që mbylli dhe as kërkush nuk mundet të hapë. Por ki kujdes, nuk është se vetëm unë hapi dhe s'mundet kush të mbyllë, por është edhe kjo që unë mbylli dhe as kërkush nuk mundet të hapë. E kuptove këte? Po, i thashe, kuptova, për smarit e kuptova. Dhe kështu pra vazhdo të ruash fjalën time dhe të mos e mohosh emrin tim dhe ta dish se je plotësisht i dobët. As nuk ke bërë asgjë, as nuk bën asgjë dhe as nuk mundesh të bësh asgjë. Amen, vëllezër dhe motra. Por me këtë mënyrë, je i çmuar në sytë e mi. Vetëm me këtë lloj mënyret, nga që u gjende ose qëndrove dhe u bere i çmuar në sytë e mi, unë kam për të të përlevduar, sepse unë të dua. Unë kam për të të dashur dhe nga që të dua, kam për të të lavdëruar. E kuptove? E çfar të kuptoj? Ndihmona, Zot, që të jemi gjithmonë të çmuar në sytë e Zotit. Dhe i çmuar është i dobti që studion fjalën e Perëndis. Mëngjes, drek dhe dark, që të qëndroj gjithmonë në fjalën e Perëndis, të ketë zbulesë dhe të dëgjoj zërin e frymës të shenjtë. Të dëgjoj zërin e frymës të shenjtë. Amen, vëllezër dhe motra. Të dëgjoj zërin e frymës të shenjtë. Por, ki kujdes, unë kam për të të bekuar, do të vendos port të hapur që as kërkush nuk do të mundet të mbyllë, por ki kujdes, të ruash fjalën e durimit tim, sepse nëse ndalon së ruajtur i fjalën e durimit tim, do më thënë nëse ndalon të bësh durim për njerëzit, nëse ndalon të durosh njerëzit, nëse ndalon ta shohesh tjetrin më të madh nga vetja jote, atëherë ka për të ndaluar edhe unë ndaj tejet. Ki kujdes pra të ruash fjalën e durimit tim, dhe atëherë unë kam për të ruajtur për rëmbimin e kishës. Ndryshe, zbëhet gjë. Do më thënë, do të shfajsosh gjërat që nuk shfajsohen për para të gjithë njerëzve. Do të bësh durim për të gjitha njerëzit, për të gjithë njerëzit. Do të kesh dashuri me dashuri të frymës të shenjt të gjithë njerëzit, të huajt, të njerëzit e tu, ato që të duan, ato që nuk të duan, ato që të pranojnë, ato që nuk të pranojnë, do t'i duash dhe do të lutesh për ta. Ki kujdes pra të ruash fjalën e durimit tim. Që të ruaj edhe unë në orën e sprovës. Pra ki kujdes të ruash fjalën e durimit tim. Ki kujdes, mos e ngrej zërin, mos u egërso, mos u nevrikos. Mos u zemro. Ma jam njëri, shkon dhomëzën të ndët lutjes, që të vi Krishti të të bëj përsëri birë ose bitë të ti dhe shërptor të ti. Sigurisht që do të egërsohesh,
sigurisht që do të zemrohesh për zemrimi të mos mbaj në ty. Për para se të pranoj dili, ti kesh heqër nga vetja jote. Për para se të dalë drita në gjes, ti kesh heqë nga vetja jote. Pra ta mbash fjallën e durimit tim. Dhe atëherë, unë kam për ta ruajtur kurorën tënde, kurorën e drejtësisë që pret, zë ta humbësh. Dhe kam për të bërë shtyllë në tempullin e Perëndisë. Kjo do të thotë të të jap forcë. E lexoj edhe një herë tjetër sikurse shkruan. Fjala e Zotit. Kush fiton? Dhe Jozeu ishte i pamposhtëm. Në çdo luftë fitonte. Kush fiton me forcën time, do ta bëj shtyllë në tempullin e Perëndisë tim. Pra do t'i jap nder, do ta nderoj. Do t'i jap të mbaj pesh, të ngrej pesh të rend. Do ta bëj shtyllë në tempullin tim. Dhe nuk do të dal më përjashta, pra do të jetë i sigurt. Dhe do të shkruaj mbi te emrin e Perëndisë tim. Pra janë katër premtime: forcë, nder, siguri dhe gëzim. Cilin gëzim? Gëzimin e jetës të përjetshme. Gëzimin e frymës të shenjtë. Vetëm e vetëm nëse e ruan fjalën e durimit tim. Kam për të dhënë forcë që të fitoh gjithmonë. Të mos mundet të qëndroj askush para tejet. Kam për të të nderuar, sepse do të mbash pesh nga rkes. Do të qosh peshen e familjes tënde. Do të qosh peshen e misionit që të ngarkohet. Do të qosh, do të t'jap siguri që të mos mundet të të tundoj askush. Siguri të plot. Dhe gëzimi yt do të jeti plot. Mrekullosh të mrekullosh me premtimet e Zotit. Forcë, nder, siguri, gëzim. Në kishën ku është shtylla dhe mbajtësja e së vërtetës. Jo vetën kaq, por do të shkruaj edhe në ballin tënd se kujt i përket. I përket Perëndisë. Ku banon? Në kishën e Krishtit. E them dhe i herë tjetër. Emrin e Perëndisë tim, kujt i përket? Të plotfuqishmit Perëndi. Emrin e qytetit të Perëndisë tim, cila është vendbanimi yt? Jeruzalemi i ri. Dhe kush është ky Jeruzalemi i ri? Jo ky që shef këtu, por ai që zbret nga qielli. Dhe kam për të të dhënë një emër personal. Unë kam për të ta dhënë ty një emër tënd personal, të ri, o Zot Perëndi. Simonin, birin e Jonas, e quajti Pjetër. Saulin e quajti Pal. Tjetrin e quajti Barnaba, Justin. Por kini kujdes, duke mbaruar. Perëndia thirri 12. Një doli tradhtarën mes tyre. Thirri Perëndia Palin dhe tjetrin që deshi demën, që deshi botën. Dy shërptor, Pali qëndroi besnik deri në fund, kurse dema u largua nga Perëndia. Ma bëhet kjo? Fatkeqësisht. Për këtë arsye, duke mbaruar, kini kujdes. Çfarë thua, çfarë bën, si jeton. Rrini zgjuar, çfarë dëgjon, çfarë shef, çfarë don dhe çfarë kërkon. Kini kujdes, rrini zgjuar dhe veçanarisht lutoni.
që të mos hynë në tundim. Sepse kundrështari ju djalli silët rrëth e qark që të mashtroj si kur Judën, si kur demën qofte mundur edhe të zgjedhurit. Këtu dënë të thotë si je i zgjedhur, të zgjodhi Perëndia ty dhe të vëri në kishën e ti. Ti ki kujdes, sepse kundrështari ju djalli kërkon të mashtroj qofte mundur dhe të zgjedhurit. Për këtë arsye, këto studio, në këto qëndro, dhe përparimi ju do të jeti dukshëm për para të gjithë vetë, por ki kujdes vetën tënde. Ki kujdes, nuk jetë diçka i rëndësishëm, ma pata përparim në jetë, ma nuk e shikon sa mirë kam vajtur, ma cili është përparimi ju? Dëpsit e tua shof dhe ta them me sakt çfarë përparimit tek un ju dëpsit e mia nuk i dini por un i di dëpsit e mia dhe s'kam për t'ua treguar ju përparimin tim por dëpsin time ja tregoj Krishtit. Amen, vëllezër dhe motra, që të kemi sigurin se në përulljen ton do të lavdërohet Krishti. Në dobësin ton do të lavdërohet Krishti. Në fund do të lavdërohet Krishti. Amen.